Së më të mjavje plunit, asë nuk e sërpikin, asë nuk e shtrojnë. Gjatë verës shumë po bëhat plunë, në fshatin të dhe së më delë në rrugë, të më dhënë të binë kamionet sate, asë në rrugë, së në hesë rrugës. Ndikun 6 separacione e këzistuje në fshatë. Për këtune 6 separacione, ka 5 kamiona me ardhë, bëhen 30 copa. 30 kamiona, të më dhënë gjdo 2 minuta, gjdo 5 minuta, e ki ka i kamion që shkon e vjen. Uren e kanë prish krejt. Vija që va ditin, krejt me bagesh, kujt me kamiona ti mshel, ndu të nga me trakobi qëllë. Rruga prish, uret pësi pëshin edhe vetjen prish, gjitha e në prish. Ku morin zolë? Ku morin zolë, kanë ble. I kanë ble, a? Kanë ble pishkive, edhe toka pishkive, dhe pi bojnë toka dhe papunu e pi bojnë në zolë. E, edhe, unë e niva që edhe fshatarët të kanë shit toka? Kanë shit, fshatarët nuk kanë shit këtu. Po kanë shit shkijet. E, teja, ja u ke dhona e tokë ty në të kompanive? Ja, s'kam dhonë kur fora, s'kam dhëbëj me ta fora iqë. Shumë herë kem marrë iniciativë, kem pas më lidhë dhe në katon, për me pas një gjumët për bashkë me këto kompani, po s'kem marrë në di kur për mu me pas një gjumët për bashkë me ta. Na s'ki nuk kem mundësi minol. Minol do të mund nga të rume të, s'kem mundësi. Sepse e kanë shqit prënardë, i në bërë prënardë të uka vetë tash ata. Edhe na s'kem mundësi tash se o prënardë asë të uke që e kanë blejë për i fratarëve tonë, ta që i kanë separacionet. Do të komunja këtu mi vo. Kisha apelu të kujtoj komunës që këtu mi a bo një zgjedhje, për të kalëzhej.